Rektorati Universitetit të Mjekësisë përmes deklarate për mediat sqaron shkaqet e vërteta të pezullimit të dekanit Bajram Hysa, duke hedhur poshtë pretendimet e dekanit Hysa për tendera ilaçesh. Sipas Rektoratit e Universitetit të Mjekësisë, pezullimi i tij ka ardhur pas shkeljeve që janë konstatuar nga auditimi i kontrollit të lartë të shtetit. Ndërkohë ditën e djeshme dekani i Fakultetit të Mjekësisë Bajram Hysa nëpërmjet deklarate përshtyp, është shprehur se pezullimi i tij nga detyra është antiligjor. Në deklaratën e rektoratit të Universitetit të Mjekësisë thuhet se KLSH në tetor të 2013 ka konstatuar shkelje të rënda nga dekani Hysa. Sipas raportit kontrollit të lartë të shtetit në Fakultetin e Mjekësisë janë konstatuar shkelje të rënda të disiplinës financiare në dëm ekonomik të llogaritur në shumën rreth 2 milion lekësh. Ndërsa në auditin e dytë me urdhër të Jera Krujës më 21 janar 2014 u zbulua se dëmi ishte në shifrat e 55 milion lekëve. Rektorati Universitetit të Mjekësisë bën medije se pasmarrjes së raportit është vendosur pezullimi nga detyra i dekanit Hysa. Gjithashtu bëhet medije se janë marrë masa për antarët e stafit administrativ.